Në fakt, ishe një moment teknik, për hirtës e vërtetës, kjo nuk do të thotë që ne duhet të shfajsojmi se ka një moment të shkuar, është një... Nuk pa, ndodhë përhetë parë. Ishte një problem teknik i kujtë? Uh, me disë dy ministrive, Ministrisë Arsimit dhe Ministrisë Financave, uh, të cilët duham, donim të agjustonim, se cila palë me argumentat e veta, unë mbrojtjet parimit të autonomisë financiare, Ministria Finansat, Mbrojtet Parimit në disa ligjeve të bugjetit shtetit dhe në vazhdo në, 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 në e këti debati, sigurisht, ne tekaluam atë momentin që lidhet me pagën, por ashtu si kurse pesoj edhe vetë pjestarët e forumit, thanë që nuk është kjo kërësoria, kërësoria janë ato shqecimet e tjera. U e kalua kjo moment dhe unë duha të kujtoj këtu që uh, edhe pa qënë ministre e arsimit, por edhe në basi mora dhe tyren, kishte muaj që pedagog të fakultetit shkencës, shkencave të natyrës nuk merë një pagën për pëshkak të konfliktit midis rektorit dhe uh, kancelarit,